Dhe është e papranueshme që sot kryetari kuvendit sillet si shef në kuvend. Si me pas kuvendin pronë të vetën. Kështu ka mujtë mu sillë sa ka qenë shik, po sot është kryetari kuvendit. Nuk mundet sot me marrë vendime me ndërprej fjallën një deputetit pa e dita s'ka dhe të thët ai deputet. Pa e thonë asë një shkelje të regulorës. Shikoni që a keni bo me rasin tonë. Për dy vjetë rrenë na i keni torturu familje duke na thonë terrorista. Qa dhe të thëni sot? Për dy vjetë rrenë na keni torturu herë në arrest shtëpijak, herë të na majtë në përburgje, në një proces të montum politik. E sot tash keshni dhe bëni hajgare. Po kësë përdoret kjo fortore shpesh herë, ju ka ndalë fjala për shkak shprehjes ftyrat. Tjetër kun i thot ato, edhe s'këm desh me leju. Kësë do ditë mundet me fy, Kadri Veselin si kryetarë unë e lejoj, po deputet se lejoj mi fy. Kjo është ajo që ka këmë vërë prapë e bëj. Qështet juridike, Ilana jashtë salës, njërën mos të i kështë përdorimi, për arsye se ka fakte, s'ka fakte, kjo punë mas fakte i neve në atakon. Nëse ju kërkoni që të mas ndërhyhet, duhet spari që ju të mas ndërhyni dhe të mas hapni debat. Kjo është logjika e kësaj, dhe këtë duhet jetë raporti kushtetusi një deputeti me qështjet e drejtësis. Kështu e mendoj unë. Tani, me që thatë ju që ka dhe deputet, kolegë të mi, grupit parlamentar të Lidhës Demokratike të Kosovës, që ju, ose këdo, në atë proces e ka quajtur terrorist, a mund të më thoni si quhet ai ose ata deputet? Si e ka emrin? Me emër dhe mbi emër.